vëlla zotëri në prezantim me Sipër me për ta kompletuar ekipin e Aleancës për Armërinë e Kosovës jam bashkë me zotin Nazim Gagica, që është kryetari i degës së Aleancës në komunën e Xhilanit, në komunën e Ballë dhe shumë simpatike e Xhilanit. Faleminderit shumë Gagica që jemi bashkë me neve në këtë transmetim edhe në këtë emision shumë special. Na si e veçantë ti me ju në emisionin tuaj. Faleminderit shumë për fajsen. Faleminderit Nazim që na je bashkangjit, se dia je marakli kështu i makinave të shpejta dhe i vozitës apo jo? Nuk jam far shoferi, po besoj se kryetari i Ravesit e muj. Kryetari i Ravesit. Ma shofer sa jam. Okej, kjo është ka interesant. Nuk e di. Kjo është ka interesante për arsye se të gjithë e favorizojnë kryetarin e Ravesit duke thënë se ka shef çdo herë të fitojë. Edhe i futet garës për të fituar, që nëse mund ato jetë në është shumë garus, edhe njëri rëzishev, edhe kogja triumfus, po sot me ndoj që do të hu. Okej, sot do tjetë interesante. Kjo është një garanci që ju du të ndishtë garën, një vetën kualifikimet, por edhe garën. Nazim, kam parë shumë raportime, lajme, teksa ju garonit për kryetarët komunës o Xhilanit në zgjedhjet e fundit, për një lloj ngjashmërie me Lutfi Hazirin, kështu nga fizionomia, ta kanë thënë kështu në Gjilan, apo edhe në komunat tjera në Kosovë? Janë të shumë të ata që mendojnë që ngjojmë fort me Lutën, kemë punu bashkë një 8 vjetë, kam qenë bashkëpunëtor. Jo, mos po tash mos jeni familjar diçka. Jo, familjar nuk jemi as prej njëone. Nuk jeni as prej njëone. Po ndoshta ndikimi mjedisit e kështu në aspektin biologjik nuk kemi bënë fare testi kështu. Më të thjeshëm, por me nxjerrën cila është e vërteta. Okej, okay, interesante është kjo, përndryshe mund ta fokusoni edhe natyrisht mund t'i referoheni gjitha këtyre. Nëse kupton pa është pak më i shnosh. Po, ka shtuar goxha shumë pesh, po ndoshta kjo është një lloj kritike pozitive ndaj atij që shkon më shumë në fitness sepse ajo është fan si i dritës apo i Xhilanit, nuk e di vetëm krenohet me derbin e Xhilanit, një gjë që e keni shumë